Me pandeminë që nuk po tregon shenja ngadalësimi, shfaqja e një lloji të ri mëngjitës të virusit po sjell tensione të mëdha në spitalet e Evropës. Pas një serie bllokimesh të rrepta, vaksinimi duket se është e vetmja shpresë për të luftuar pandeminë. Por vonesat në shpërndarjen e vaksinave përbëjnë një pengesë të madhe në këtë betejë, duke bërë që BE-ja të ndërhyjë. We must ensure delivery of vaccines. Ne duhet sigurojmë shpërndarjen e vaksineve nga kompanitë dhe përdorimin e shpejtë dhe efikas të vaksinave që kemi. Bashkimi Evropian ka financuar paraprakisht zhvillimin e vaksinës nga AstraZeneca, por kompania kohët e fundit njoftoi vendet anëtare të BE-s se ajo mund të shpërndajë shumë më pak doza në javët e ardhshme se sa ishte njoftuar më parë, duke përmendur çështjet e kapacitetit të prodhimit. The European Union wants to know. Bashkimi Evropian dëshiron të di me saktësi cilat doza janë prodhuar nga AstraZeneca dhe ku saktësisht janë shpërndarë ato. Spanja është një nga vendet me nivelet më të larta të infeksionit në Evropë. Problemi vonesave në shpërndarjen e vaksinave vjen pas një polemike nga informacionet se disa politikanë dhe shefe ushtarak morën vaksinën për para protokolleve të vendosura që u japin për parësi punojnësve të shëndetësisë. Njerëzit që janë në azile duhet vaksinohen gjithmonë të parët, të moshuarit dhe pastaj njerëzit që janë në kontakt me të sëmurët. Mendoj se ky rregull duhet respektohet dhe ne nuk duhet të shkelim në asnjë rast protokollet e vendosura në planin e vaksinimit të Spanjës. Komandanti i lartë ushtarak i Spanjës dhe dorëheqjen pas njoftimeve se ai mori vaksinën COVID-19 jashtë radhe nuk kundërshtim me kriteret e vendosura. Kritikët thonë se mirënjohja për punonjësit shëndetësor duhet të tregohet jo vetëm me duar trokitje nga balkonet, por duke respektuar protokollet dhe duke pritur radhën e vaksinës.